Mas interessante de cuidar para a câmera. É, para a câmera se vai. Os dias que é bom assim. Oh,
Vă mai dăm pe bora!
puna të mirë. E bërë, o Loris, shkon shkallëve të poshtje. Vini ajë ti. Vini bravo. Hajde uça. Ja ja kajo. Uç. Bravo. Hai, drăguț! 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 Hai, drăguț!
Скандал вообще на то. Да, смотри, что я нас осад. Ходи, чекай. Можно за 10 евро пробаем. Si diet. Я уже что-то дикого лосо укес. Isso é um talento.
Hajde, Marat. Što u malo jerem? Osman! Hajde, Osman! Pašini, bon moje! Kësim shën kërë! Janë në lajë, prëve se janë shën? Po, kërë nuk e shën. Po, kërë nuk e shën. Po, kësim shën, allo! Që va t'i? Patina! Mia, dhe një vjetë të të një lënë, se të të një kushta, bërë është? Mo më mërqenj të bërë. Kërë allo t'i? Kërë be, bërë që bërë. Bekje! Ce mai bun penal? Ei! Aș fi nepus, ori iată. Oh! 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 Kur që zbori ola? 2 minuta sas? Sebastian! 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 Sebastian!
Já vi na porrinha que está.